zakonisht e keni pa, unë nuk merrem me këto çështjet e spitaleve, çështjet e këtyre, po më bëri përshtypje ky lajmi që doli dje për ilaçet e rimbursueshme që kishte nxjerrë Ministria e Shëndetësisë. Edhe duke qenë se shumë djegës i kam kështu pensionista në të xhaxhi, merdi çudi, po merdi edhe mirë. Shifë çaj u bën, domethënë ju ka bit truri, ju ka shplat truri, edhe kishte marrë ca ilaçe që prodhoheshin në Kinë, se përgjithsisht ilaçet e rimbursueshme pensionistat i marrin. Ishte një Celfazolina, apo se si ishte ajo. Ja kishte rrit çmimin 4000%. Domethënë nuk është se ishte në ilaç që ishte prodhu nga Bayer, ja kujtu nga këto në Gjermani, në Amerika, në Itali ku prodhohen ilaçe, po në Kinë. Kështu që të dashur pensionist, dashuria e Ramës për ju është proporcionale me dashurinë tuaj për të.